Dalë fare si rob. Dalë që në të është O, vlla, ty ka me t'ra 2026-a. Të 2027-a, O, po, po të prapë, ty ka me t'ra 2026-a, ka me ta fut shpulla. Kush, kush është? O, vlla, ti mendon se 2026-a ka me qenë viti jot, po 2026-a ty ka me, ka me të kap për kamshe, ka me të shkun. 2026 është ma mirë gjithë e gjunjes. O, vlla, ti, a di ti se 2026-a funi jot? Te nuk i di, Gjonis, 2026 është shumë... O vlla, 2026 viti ku ti do jetë fundi jot, s'do kesh ma fama, s'do po, kesh ma lek, as ke për të kry punë. Ça thue, ça bone ti si kalove? Mirë, mo vlla, mirë, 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 good, living my life. Shyqyr në my life, shyqyr në life, shyqyr, shyqyr. Ma kutu, kutu ma kutu. A ke që kutu ma kutu. Jo. Ha vlla, do me hap një lojë, do një lek. Hajde do në një ne. Ah, ja mër shok, ja mër shok, ja. Tash ke lek, po ku ka lek tu pa u sha, do të më sha na për me ba lek. Ama ne shafove të prap. Hajde, hape, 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 pra të kapim një lek shpejt e shpejt. Hajde, kap një lek. Hajde çuna, ça keni, ça keni pas, ça keni pas në plan për shembull mi harxhu për nesër, i harxhoni sonte. Ça keni në plan mi harxhu për tan vitin mund t'i harxhoni sonte, jo ta prit zoti marr, t'i kthe zoti dy fish. Ti bano, bravo bano. Meni, meni shembull te bano. Ka fama, ka ra fama Gjunis, ka ra fama. Vlla, ti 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 ty ka me tra, ty ty ka me tra zoti shpull mas qafe, vlla. Ter Gjunis ça he. Ka ra fama, ti s'ke po vlla, ty ti. Ra fama re. Po ty ka me tra. Ka ra fama më komplet re. Ka fillu me lujt bixhoz thotë Enkeli, jo më vlla se s'lu bixhoz kjo. Po bixhoz lania. Po da, pa ditë se çka si të lujt ishte asha bixhoz. Ku është, ku jam? Pasha zotin bixhoz a. Ku jam në shtëpi time, rre. Po në shtëpi, po, po, po në shtëpi tane luhet bixhozi ma mirë. A bixhoz tjetra po? Ma e kontrollon bixhozin ku je në shtëpi tane. Bixhoz Po masa ne ikti vari ka, se vje vetë sipër ajo. Halo çuna share share, ushim ka kop shurra rëpte mota. Shpejt o çuna share. Po share më qifsha, motrën pill. Katolik vlla. Po jam në xhamin. Mirë, pasha Allahun tu fut në Big Brother, o vlla. O jo, te po jo unë, te po. Ti po. Po ku me të fut ty, më vlla? Ty dona me të fut diku. E, më fto është ftori, ti është ftori. Po ku do me të fut në ven, o vlla? Ne, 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 ne. S'dure, du në në shpi. A du me të fut në stal, në kotec shenit? A do me të fut me sheni? Kam, kam blej shen, o vlla. Po, sheni, ja, sheti sheni. Pasha zotin kam blej shen. Kam blej, kam, kam blej kështu kangal. Sheni ku është? Sheni, sheni e te te shtëpia te, te stalla derrash, o vlla, kam fut shenin me derrat. Derra ja si gjë, te jem pallat. O vlla, ka baba jem atje në fshat ku rri unë atje në ka ka baba jem i derr, e ma derrin aty e prej për Pashka, për festa. Kam fut dhe shenin, rri sheni me derrin. Po ti e më ke ishen në xhamirë të. Ish atje do ty atje kena me të fut o vlla, do, do me hek derrin e me të fut ty në vend derrit. U s'jem derr. Ty vlla me të pre për festa. Jam rob, jam rob, s'jam derr. Je rob, po je si derr. Pash zotin baj herë si, si baj herë si, si derr për shembull kur nuk t'jep hime, si ato derrat kur s'i jep hime për mëngjes. Ja, ja, ja. Ja, s'e bëj këtë. Mirë, ba, ba si qeni ku i shkel bishtin. O, i bëj ti, pse s'e bën ti? O vlla, ti, ti ke marrë fund o vlla si njeri, ti veç ti veç trupit ka met. Sa gjëni që kam unë? Ti vetëm vetëm mishi ka met e kockat. Sa që du të Ti as nuk ke ma famë, as nuk ke ma burrni, as as Të ka hik dhe lezeti, o vlla, ty të ka hik lezeti, as s'ke as ma humor. Kapil, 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 s'do me thonë me kapil. Je fut bixhozit, o vlla, ti ke kry punë për këtë dynja, ti s'bash ma. Vlla, o gjuni, s'po të ke bllok, mirë thonë Por, Mirë vlla. Mirë vlla. Kam bixhoz, bixhoz. S'jam bixhoz, jam n'shpi teme. 44, 44 merr lojën. Hajde, çoje. O vlla, ke fillu mu marr me goca? Po po me me gjithë. Jo me gjithë, jo. Me me goca, me goca, me goca të mira. Po vlla, është e vërtetë se ti ke hap tavolinë pokri në Fushë-Krujë? Po, po, Gjoni, fol e, me dokum, këto me komente. Par zotin na ke vu kompjutra në Fushë-Krujë, o vlla. Sa me do më... Baneshet, më dhoja që kjo, vlla. Ban organizime. Tombilës. A ti e ke bërë organizimin te plaza ku ka qenë Noizi? Po, unë po, unë po gjithë. Po, po, ti, po, jo unë. A ti, a ti, a ti e ke plazën? Unë kam unë gjitha. O vlla, për, e imagjino vlla që ke Enkeli, ndoshta ndoshta Enkeli është ai që ne duhet ta dëgjojmë gjithë o vlla, e na s'e ngjojmë, na Ky mund të jetë ai njeriu o vlla që e ka sjell Zotin në.